Qendra e zhvillimit në Shkodër ka mjediset e saj të reja fal financimit të zyrës së bashkëpunimit ushtarak në ambasadën amerikane në Shqipëri. Inaugurimin zgjodhi ta bëjë vetë ambasadori Donald Luke, së bashku me kryetaren e bashkisë Shkodër dhe stafin e qendrës. Mjediset e saj janë transformuar, duke bërë më të lehtë punën me 80 persona, nga të cilët gjysma marrin shërbimin rezidencial e gjysma tjetër ditor. Ambasadori Luke e quajti një hap përpara Shqipërinë me punën që po bën për rikonstruksionin e këtyre qendrave dhe duke rritur shërbimet për personat me aftësitë kufizuara. Shqipëria po bën përparim të madh për mbështetur të drejtet e personave me aftësi të kufizuar. Në të gjithë Shqipërinë janë duke u përfunduar shumë qendra të tilla zhvillimi. Përmes mbështetjes së kishëve të Shteteve të Bashkuara dhe të Ministrisë së Mërçanies Sociale dhe Rinisë. Paralelisht, Salu, po punohet për të gjetur punë më të mira për këto persona, sepse mbështetja ndaj tyre duhet të jetë pa kufizuar. Personat me aftësi të kufizuara mund të arrijnë gjithçka. Por për të arritur qëllimit e tyre, ata kanë nevojë për arsim, kanë nevojë për vende pune dhe kanë nevojë për ndërtesa të aksesueshme. Njerëzit me aftësi të kufizuara mund të bënë gjithçka. Jemi krenar që punojmë në një vend i cili u kushton shumë vëmendje të drejtëve dhe të mundësive për personat me aftësi të kufizuara. Vizioni jonë është që të ofrojmë shërbime sociale shumë funksionale, të qëndrueshme, të standardizume pranë komunitetit në mbështetje dhe në fuqizim të familjes, duke parë atë si që lizën bazë të shoqërisë tonë. 300.000 dollar është vlera investimit në këtë qendër, e cila para pak kohësh ishte në qendër të vëmendjes për kushtet skandaloze që ofronte dhe trajtimin e personave.